10 profeci që do të përmbushen. Gjatë historisë, profecitë kanë mahnitur imagjinatën njerëzore, duke parathënë ngjarje që kanë formësuar rrjedhën e qytetërimeve. Tani, ndërsa bota qëndron në greminën e një epoke të re, konvergjenca e parashikimeve të lashta dhe interpretimet moderne na çojnë drejt përmbushjes së 10 shpalljeve profetike. Këto profeci përfshijnë një spektër të gjerë kulturash dhe traditash, duke kapërcyer kohën dhe gjeografinë. Ndërsa pritshmëria rritet, njerëzimi pret me padurim shpalosjen e këtyre parashikimeve enigmatike, duke pyetur veten nëse përmbushja e tyre do të sjellë shpëtim, një kataklizëm apo një ndryshim të thellë në ndërgjegjen tonë kolektive. Skena është vendosur dhe bota mban frymën e saj, e gatshme të dëshmojë valën profetike që do të na përfshijë të gjithëve. Nekromansi. Komunikoni me të vdekurit përmes realitetit virtual. Futuristi i njohur, Ray Kurzweil, ka paraqitur një parashikim intrigues që ndërthur teknologjinë dhe spiritualitetin, aftësinë për të komunikuar me të vdekurit përmes realitetit virtual. Kurzweil parashikon një të ardhme ku përparimet në teknologjinë e realitetit virtual do t'i lejojnë individëve të kenë përvoja gjithëpërfshirëse dhe ndërvepruese me të dashurit e vdekur. Ndërsa ideja e komunikimit me të vdekurit ngre.